këput fare. Na ka ngel vetëm ky guri martesës, unë na këta do e çojmë, do bëjmë ne. E, kishe mu borxh në kus, po marr këtë me që s'ka ngel lek vllai, e mos mërzit. Herën tjetër mos merr borxh ku s'ke lek, bythqip, kokë qenë muti. Po unë do t'i jepja mujnë tjetër e burrë, qa bo kështu? Qa borxhi fut ky ore? E a një muhabet këti, jo këtë muj, mujnë tjetër, mujnë tjetër, si jep një herë. Unë kur e jap fjalën e mbaj ole gen o skus. E, s'ka vrën mi dhe në lekët ky mu, jo. Ue, prite. O, gomar, po ta kishte dhënë gjyshja ime atë unë as ty orë qenë. Qa me kështu? Qetësohu mi qetësohu, unë di një gangster të mirë kështu që rregullo këto. Kupto? I rregullo të gjitha e gjithë veglat. Është Ky usta. rret vdekmi du më pres lega ky qia rob. Po që ne që i kështë borxh këthi ti me, ha? Inshallah se rregullo atu nazën do të divertohemi, gjënti divert... Ore, për kokë të plakës do ta bëj si të re, shife ti. Tashi le të shohim çfarë po bën Teusi. E ky Soniku nga ngelo ua, ngela duke marrë atë për hirë. Nafta s'është falas për burri i dheut, e zoti mo ç'na ka gjetë me këtë, sikur t'i fal lekët bi nga qielli. O Sonic, o Sonic, qa të bëj që s'kam shok se për zotin je shumë robi keq. S'tallem. Po ku o je qeni s'po e gjej, më tha jam ke blloku ke lokali i Minozit, po nuk po e shoh, ha? Qa ka aty? O Emi, po kjo më? Shire Gmini, o qeni, po ajo është 15 vjeç e mër pedofil drejqi, ha të qifja. Qa do i boj legeni? Transformo Super Megatron aeroplan. Pedofili mutit, qa kam për t'i bë? Qa do jemi emin tjere? E gmen mos bëj sikur gjo se di që t'gjon. Qa do me i gocë 15 vjeçare, e? Që do bo aty? Po s'është ashtu siç duket e jo doja vetëm e pyet për gjë. Kam ble ca tavolina ca gjona e du në i çarçaf në gjë, prandaj doja me e pyet. Po re kështu thanë gjitha. Ua, mua më tha do t'jam një banane të madhe, more. Po gjithsesi qa bën ti ti, si ke qenë me shnet mirë? Po e, po shkoj ke Soniku, më tha më kam merë çik aty se kam ngel në kome edhe kështu. Ua, Soniku, s'më ka kthy akoma mesazhet, po prap e du qenin. E i zot me këta. Po qa lokali më atë e kam fut në burg për ujë e drita, se di e di. Prandaj s'po gjeja lokal unë aty që ka burg më, as Sonic s'ta tregoj gjë hiç. U, iku ky e. Mla këtu. E, mere mua, por që do bëjt një unë? O, Tails! E më pengoj ai riqi i zimun se këta kishin për të më kapu në ëndrat e veta, ha? Qa bëhet? Do të nxjerr që këtu, kam marrë.